Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Raw Politics. Gjarja e aksidentit tragjik në hyrje të Vlorës, ku u shua një familje e tërë me 4 pjestar, dy prej tyre ishin në ende fëmijë, nuk ka se si të mos ketë tronditur gjithkënd. E pakaluar 2 ditë nga tragjedia e familjes Gushi, shqiptarët u zgjuan sërish me lajme të një bilanci tragjik. 4 të vrarë dhe 2 të plagosur si pasojë një konflikte në Velipoj, midis pjestarëve të dy familjeve të cilët i kishin bizneset gjitur me njëri tjetrin, konflikt i krijuar për shkak të shezlloneve të plazhit. 4 armë të ndryshme të përdorura në këtë aksident tragjik, si dëshmi për të na treguar se sa lehtë mund gjenden armët në tregun e zi nga individët e jo më nga grupet kriminale. Po ku po shkojmë? Çfarë po ndodh? Apo e bën policia e shtetit detyrën e saj? Ka dështuar shteti, ka dështuar familja, ka dështuar shoqëria. Nga njëra anë kemi opozitën e cila ja vë fajin qeverisë, pra bën përgjegjëse qeverinë. Peshku qelbet nga koka, thot kryetari i opozitës. Nga ana tjetër, qeveria thot se e ka bërë detyrën e saj, por problemi qëndron tek sistemi i drejtësisë, tek vettingu i munguar i disa gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët po lirojnë kriminalët. Kjo ndodh pra tek ne në vendin tonë. Nuk merret përgjegjësia dhe problemet politizohen deri në atë mas sa ose nuk ka zgjidhje, ose neglizhohet deri në atë pikë sa ndodhin tragjedi të tilla. Nëse nuk vihet gisht në plag, tragjedi të tilla do të ketë gjithmonë e më shumë në vendin tonë. Por çfarë duhet bëjë realisht shteti? Ku e kanë burimin të plagë sociale? Tre drejtësia e munguar, tek mungesa institucioneve për shkak të konfliktit të vazhdueshëm politik, tek kapja e shtetit, tek zyrtarët e korruptuar, tek mungesa e reformave ose reformat e bëra keq, tek mungesa vullnetit politik apo të gjitha këto. Për këtë do të flasim sot në Raw Politics. Unë kam të ftuar zotin Plarent Ndreca, avokat, ish sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme, dhe zotin Redi Sheu, teolog, analist. Teolog jo, falemderi... teolog. Okay. Teolog jo. Analist, falemderi që jeni këtu me ne. Për para se të njësim diskutimin në studio, ju ftoj të ndjekim një material të shkurtër, përgatitur nga gazetarët tanë se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve, sepse nuk ka ndodhur vetëm gjarit që përmënda unë, dhe më pas rikthehemi në studio. Siguria në vend është vënë në pikpyetje pas dy ngjarjeve të rënda të ndodhura brenda harkut kohor të 48 orëve në vend, ngjarje të cilat shënuan 8 viktima dhe 5 të plagosur. Mëngjesin e datës 25 qershor, një familje me 4 anëtar humbën jetën pas një aksidenti tragjik në autostradën Fier Vlorë. Specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë Vlorë arrestuan shoferin Igli Madani, 22 vjeç, banues në Tiranë, pasi duke drejtuar automjetin tip Audi, dyshohet se ka humbur kontrollin dhe ka goditur nga mbrapa automjetin tip Toyota. Viktimat mes tyre dy fëmijë të mitur ishin kthyer nga shteti grek, ku punonin e jetonin për të pushuar në Shqipëri. Nga aksidenti mbetën të plagosur dhe tre të rinj që udhëtonin me makinën që dyshohet se u bë shkak i aksidentit. Në lidhje me situatën e aksidenteve në vend, ministri Çuçi deklaroi se statistikat flasin për një numër në rënje të tyre vit pas viti dhe se vetëm policia nuk mjafton për t'i parandaluar ato. Në 2021-shin, në të gjitha tregusit, pra në numër aksidentesh, në të vrarë nga aksidente, pra humbje jete, në të plagosur rënd dhe në të plagosur let, 2021-shi është viti më i mirë në gjithë këto vite. Nuk parandalohet, nuk luftohet me policë mas çdo makine. Do teknologji. Ne kemi një plan shumë të qartë për të instaluar teknologjinë për kontrolin e territorit ku futet edhe qarkullimi rrugor. Qoftë me kamera që do monitorojnë 24 orë dhe në mënyrë automatike do gjenerojnë gjoba duke lexuar targat e makinave dhe monitorimin me dron. Ai cilësoi si skandaloze vendimet e disa gjykatësve për aksidentet rrugore me pasojë vdekjen apo plagosjen, duke i bërë kashillë kashpërsimit të kodit për shkelësit. Pa u shuar ende jehona e aksidentit tragjik në Vlorë, një tjetër krim do të trondiste vendin, këtë herë në Velipoj, aty ku institucionet kishin garantuar nisjen e një sezoni të sigurt turistik. Bazuar në deklaratën e policisë si pasojë një konflikti të çastit, i cili është përshkallëzuar në përdorim të armëve të zjarrit, mbetën të vrarë 4 shtetas të moshave 59, 25, 38 dhe 20 vjeç. Nga ngjarja u plagosën dhe dy shtetas të tjerë të përfshirë në konfliktin armatosur. Në lidhje me këtë ngjarje, ministri nuk e ka përjashtuar nga përgjegjësia policinë e shtetit, duke lidhur këtë me fenomenin e armbajtjes pa leje, por sërish ai e sheh atë të pafuqishme përballë situatës problematike të krijuar ndër vite. Për krime banale
aktas si ajo që ndodhi në Velipoj, përgjithësia shumë e gjerë, pa diskutim që është dhe përgjithësia policisë. Nuk mund të bëje vetë me dot policia shtetit që armatosjen e shqiptarëve të armatosur aqë brutalisht në 97. Në rastin konkret nuk ka pasur një denoncim, ka pasur, mund këtë pasur një ankim që pse janë keni dhënë këtë shezlong, këtë leje, pse janë keni dhënë dikujtë, se këtë nuk është policia që jep të leje. Çuçi paralajmëroi gjithashtu se brenda kësaj jave do të nisë një ndryshim i thellë në strukturat e policisë së shtetit. Do të krijohet një kuadër i ri rregullator për hetimin e të ardhurave të drejtuesve të makinave të shtrenjta, si dhe do të përfundojë procesi i pajisjes efektive të qarkullimit me kamera trupi. Rikthehemi në studio, un po e nis diskutimin me zotin Dreca. Zotin Dreca, çfarë po ndodh? Pse kjo situatë Far Westi? E kujt është përgjegjësia? Unë nuk do të quaj kështu fakt. Sigurisht që janë ngjarje të rënda, ngjarje të cilat trëndisin çdo qytetar, çdo familje shqiptare, por nuk do të quaj si këto dy ngjarje të karakterizonin gjithë funksionimin e shtetit. Absolutisht që policia e shtetit është në ditët më të mira të saj, nga pikpamja e organizimit apo menaxhimit të rendit të sigurisë publike, por flas gjithmonë krahasimisht me vitet pas 90-s. Por sigurisht që ka problematika të cilat kërkojnë përmirësim, kërkojnë vëmendje tjetër, kërkojnë ndryshim edhe metodash, edhe instrumentash, edhe burimesh njerëzore, por që ngjarjet së natyre ndodhin në vende perëndimore, pra ndodhin në vende që kanë standarde shumë të larta se tonat për sigurinë dhe rendin publik. Pavarësisht se ngjarje, siç e thash në fillim, ngjarje të rënda, ngjarje që ndikojnë por në opinionin publik. Por gjitha kjo që panoramë që thash, pra, apo që bëra, nuk e shkarkon pa tjetër nga përgjësia policinë shtetit. Gjithmonë përgjësia do mbetet tek shtetit dhe tek policia shtetit. Por e vërtetet duhet thënë që ashtu si që përmëndë dhe ministri, statistika në fund ditës, analiza dhe vlerësimi për një institucion bëhet bazuar në statistika dhe në mënyrë krahasimore. Pra ne nuk mund të ku bëjmë analizën për një institucion, nuk mund ta krahasojmë me një standard i cili nuk ka ekzistuar kur tek ne. Por me standardet që ne kemi pasur dhe referuar këtyre standardeve, referuar këtyre. A duhet vazhdojmë të krahasohemi me të shkuarën gjithmonë? Po, do vazhdojmë patjetër, sigurisht. Kjo është mënyra se si funksionon apo dim se si përparuam. Pra, patjetër që ne do ta krahasojmë me paraardhësit dhe patjetër që do ta krahasojmë me veten tonë. Dhe sigurisht do synojmë të tjerët, pra standardet e tjera, por gjithmonë në përparimin ne do ta krahasojmë me një situatë më parshme. E qartë. Zoti Sheo, një koment për këtë që tha zoti Ndresa. Përparimi duket i qartë, siç thot zoti Ndresa, apo kemi bër një përparim me hapa ngadalt? Krahasimi nuk bëhet thjesht me vetveten. Gjithmonë krahasohesh me vetveten, pra brenda sojit, brenda shtetit, brenda vendit, mund të ketë momente brillante ku ti thuam kam shkëlqyer. Krahasimi i mirë, dhe këtë ministri nuk e bëri, është krahasimi me paktën me rajonin. Nuk po them me vendet standardizuara, me vendet e zhvilluara, me vendet që kanë një strukturë policore më të digitalizuar, them më mirë, por të paktën me vendet e rajonit. Dhe me vendet e rajonit, të paktën, Shqipëria është më poshtë për përqindje të krimit për 100 mijë banor. Do të thonë, jemi, do të thonë, poshtë Malizi, që ka 2.3, ne kemi 2.9 për 100 mijë banor. Serbia ka 1.3, Maqedonia e Veriut ka 1.2. E kështu me radhë, nuk po flasim për Bullgarinë dhe Rumaninë që 1.2, a 1.1 fare. Pra, do të thonë që ne flasim për një rajon ku të paktën për nivelin e kriminalitetit në shoqëri, krahasuar me rajonin ne jemi më lart. Kuptohet, nuk kemi më lartë se sa vendet. Për çfarë ndodh kjo? Kush ka dështimi i shtetit apo çështje temperamenti? Ne jemi mbi mesatarin e Evropës. Jo, perëndimor. Kjo është kështu me statistikisht është kështu. Domethënë, mund të përvojë statistikat më vonë. Se gjejmë dot. Jo, po është kështu sepse nuk e bëj publike një gjë të tillë nëse nuk është kështu. Pra, me rajonin ti ke disa standarde të cilat janë në parametra, shifra që janë më keq. Ky do ishte krahasimi më i saktë. Arsyeja pse ndodh, cilat janë metodologjitë për ta ndryshuar ose cilat janë shkaqet për ta përmirësuar situatën, sigurisht janë komplekse. Janë së pari politike dhe së dyti sociologjike.
nuk mundet një fenomen i kësaj natyre, siç është krimi, të jetë ndarë nga të dy elementë. Sigurisht që të dyja do të jenë të mpleksura bashkë, dhe të dyja në fakt prodhojnë kriminalitetin. Nëse të dy këto elemente, siç është politika dhe sociologjia, nëse nuk përputhen me njëra tjetrën dhe nuk koordinohen ashtu siç duhet, krimi luzon jo në Shqipëri, po kudo, sepse unë nuk jam mjasë rrace që them që ne jemi popull i dënuar, që kështu, jo, çdo popull, nëse ti nuk i garanton mbrojtjen, strukturat dhe nuk i bën një administrim të mirë të jetës publike dhe paqes publike, sigurisht degradon, qoftë SBA, qoftë perëndimi, qoftë kushdo. Pra, do të thonë, unë them që këto dy elemente janë shumë të rëndësishëm. Por mos më thonë që politika është ajo e cila përcakton dhe sociologjikisht pastaj sjelljen e njerëzve. Sepse janë masat e politikës të cilat japin formë mënyrës së jetesës, mënyrës së sjelljes. Po pse kjo? Sepse politika përcakton fatet e secilit. Përcakton fatet tona përmes reformave, emërimeve, institucioneve. Tani, nëse ne themi që policia e shtetit ka një rol të rëndësishëm, ka rol të rëndësishëm. Unë nuk besoj që është koha e duhur që ne ta shkarkojmë çështën tek gjykatat. A janë gjykatat të korruptuara? Sigurisht. Ne pse po bëjmë reformën e drejtësisë? Sepse janë të korruptuara. A ka ecur reforma e drejtësisë? Ka ecur. Dhe sa më shumë ecur reforma e drejtësisë, aq më shumë na bën alibi gjykatave. Megjithatë, po e marrim të mirë qenë sikur gjykatat janë fajtore për këtë. Por unë nuk besoj se me këtë rast dije përgjegjësia e policisë. Po ku është përgjegjësia e policisë në mendimin tim? Them që përgjegjësia e policisë nuk qëndron më shumë tek ajo që thot ministri, që të shkojmë njerëzve ose makinave nga mrapa. Jo, qëndron tek ndërtimi i autoritetit. Një shtet mat me ndërtimin e autoritetit dhe personalitetit të policisë. Askush në botë nuk mund të shkojë çdo makinë mrapa. Por ama kriminali, i cili bën listën e krimit përpara se të bëjë atë, në vende të tjera, në rënd parë, thotë si do ta menaxhojmë unë policinë. Pastaj do vazhdojmë me krimin. Pra, perceptimi është që këtu shteti ka rënë dhe njerëzit pastaj bëjnë gjëja fundit që kriminali do të mendojë. Gjëja fundit, pra, edhe këtë velipojës, po sigurisht. Gjëja fundit që besoj menduan ata si do ta menaxhojmë policinë. Gjëja e parë se ta bëj këtë, se bëj vjedhjen, se bëj grabitin, se bëj vrasjen e tij, se dalë tim automatike etj. Dhe policia është çështja e fundit e menaxhueshme. Kjo them unë është problemi, ky them është autoriteti i cili është parandalues. Pra, jam për atë që policia duhet të imponojë një farë autoriteti parandalues para se të bëjë krim. Askush nuk mund të ketë telepati për ta zgjidhur çështjen. Asnjë organ, asnjë shtet sa do të zhvilluar të jetë, po ndërton mekanizmat parandalues, si fillojnë nga autoriteti, nga mos korrupsioni strukturave policore dhe nga shtyrja kontrollit territorit. Gjithashtu mund ta diskutojmë. Zotë Ndreca, nuk e ka ndërtuar policia shtetit autoritetin? Autoritetin policia shtetit e ka sot më të fortë se sa ka pas këto 30 vite. Autoriteti është konkluzioni i një siri veprimesh dhe faktorësh. Pra, nëse do mbrim tek pika ku thot kolegu që duhet ndërtohet autoriteti, pra autoriteti në kuptimin fundor që t'japi fund kësaj historie, do të thotë që ne praktikisht s'kemi nevojë më as për prokurori, as për gjykata, s'kemi nevojë për pushtetin e tretë, se e mbyll autoriteti policor këtë. Është tamam kështu, ëh? Jo, është tamam kështu. Jo, nuk e thek kështu, po bën për të ekzekutuar institucionin. Po ekzagjeroj unë, po sigurisht se thek kështu. Jo, ja ta shpjegoj sepse po ekzagjeroj. Me fjalët e mia. Ja po ekzagjeroj në këtë kuptim, pra se autoriteti o do. Sepse mua prandaj. Absolutisht, po e pranoj që nuk janë tuat. Okej. Ti është mora fjalën autoritet, po autoriteti do të thotë që fundori është ky që mbyllet historia, s'ka më krime, s'ka më vepra penale, do s'ka nevojë as për gjykatës, për prokurorinë. Tani pyetja është si është autoriteti i policisë? Është krahasimor dhe kjo. Pra me kë e krahason? E krahasoj me veten, unë them me veten, patjetër se ne në fund ky është argument politik. Në fund ne shkojmë zgjeve, dhe konkurrojmë për produktet që sjell secila forcë politike. Dhe në zgjedhje ne do matem me veten, patjetër që matem me standarde europiane, absolutisht. Dhe ne në ndryshim nga standarde tjera që nuk ndoshta nuk i parafrohemi fare Europës apo edhe atyre që ti përmendën në rajon, nga pikpamja e sigurisë kombëtare dhe e rendit publik, ne i parafrohemi madje të kalojmë. Që do të thonë është një ndër sektorët ku ka bërë më shumë hapa para Shqipëria se kudo tjetër. Tash kjo, ku se... i kemi tek kaluar? Si? Ku i kemi tek? Statistikisht pra, edhe në krime, edhe në vepra penale, edhe në ndjekje, edhe në parandalim, edhe në infrastrukturë. Mos harroni se ka qenë policia e shtetit. Policia e shtetit ka qenë katastrofë në pikpamje infrastrukturore, po s'po i futemi kësaj histori. Tash, kjo, e gjithë kjo që them, unë prapë nuk me esencin e durrë, le të them kështu të qytetarisë, nuk dua që ta justifikoj. Patjetër, nuk ngopet askush me rend dhe me siguri publike.
Dhe kjo nuk do me thënë që fakti që ne jemi mirë, mos kërkojmë tutje dhe mos kërkojmë shumë. Kam mjaft komente në media për mangësitë policisë. Por nuk bje dakord me komendin tuaj që the ka rënë shteti, absolutisht jo. Pra, kur ndodhin gjarë e rënë kriminal, nuk më thënë që aty bje i shteti. Sigurisht një cënim i autoritetit shtetëror, sigurisht se është një fitore, le theme, e krimi në një sekonda, apo një moment caktuar ndaj autoritetit shtetëror, por kjo është një luftë e vazhdueshme. Jo, është çështja e lehtësia me të cilat gjërat të tilla banale përfundojnë pastaj në fatalitete si rasti i Velipojës. Unë kur përmenda Far Westin, kisha parasysh sepse dy familjet ishin ulur në tavolinë në Amerikë, kur ndodhi ngjarja në Amerikë që ne konsiderojmë shtet. Amerika është një vend i madh, dakor. Është madh dhe shtet që konsiderohet ndër vend me standarde shumë të larta të sigurisë. Dhe ndodhi që një çmendur vrau, nuk më mund shifrën në shkollë. Ai një sekond ndodhi gjëja, në një moment caktuar ndodhi. Por, pa tjetër, unë bje dakord me, se s'dua ta, ta relativizoj. Pra, unë të bëjap argumente që t'jemi të thotë dhe që mos shofim njërin anë medaljës. Si shofim të dy anë medaljës që t'jemi të drejtë. Sigurisht nuk duhet relativizoj problematikën. Edhe bje dakord me kolegë Pika, që policia shtetit du t'jetë absolutisht më parandaluse. Qa do të thotë kjo? Do të thotë që du t'jetë më teknologjike, do të thotë që du t'jetë më zgjuar, më inteligjente, do të thotë që du t'ketë një rrjet shumë... Mund bëjë dhe punë më të mirë me strukturat që ndodhen në teren. Du t'ketë një rrjet shumë më të mirë informatorës, pra rrjet informatorës... Do të fëshish me të zonave, për shumë. Po, që i kam pa njohër, po ka emra tjerë dhe një. Okej. Po nuk ka rëndësi, pra informacioni, pra policisht të duhet jetë një strukturë e cila duhet ketë një informacion ko reale për gjithë që ka ndodhë. Jo gjithmonë provohet, pra jo gjithmonë kthehet në prova, por duke pas informacion të dendur, mundësit për parandalim janë të mëdhaja. Tani, është e thjesht për të thënë, unë kam punuar në të strukturë, pra është një gjë të thuash, një gjë të realizosh. Që të realizosh, ka shumë e shumë problematike që po të japë një arsye banale, bugjeti për shumë. Ne nuk kemi kur buxhet mjaftueshëm. Ne, po nuk ka pas kur buxhet, jo vetëm ne, po as përpara 2013-s nuk ka pas kur buxhet mjaftueshëm për nevojën që ka rendi sigurie publike. Kështu që ja mora një arsye banale që mund të konsiderohet kështu, por që në fakt është një pengesë. Ka dhe arsye të tjera që dalin jashtë policisë së shtetit. Edukimi, për shembull, këto ngjarje të rënda që kanë bënë me, po themi, me aksidentin rrugë, janë të lidhura shumë me edukimin. Me edukimin që në shkollë nëndjeqare, mbi rregullë e qërgullin rrugore. Pra, unë thash dhe në fillim, edhe me edukimin që marrin familje, edhe me qka promovohet në rjetët sociale. Se duke të rrugë të të rinjë të bëjnë garë me njëri tjetërin. Dhe, jo, e mbyllë, vetëm për ta, edhe këtu bje dakord me kolegun kur thotë me qasin e ministrit pronë shumë mbi gjukatët. Edhe unë kam qenë në pozicionin e sekretarit të përgjithshëm ministrisë brendshme dhe nuk kam qenë dakord fare për përdorjen, le të themi, të ca vendimeve gjyqësore apo të ca gjyqtarëve për të po themi për jo për justifikuar se nuk besoj që ishte ai qëllimi i ministrit, që po nuk duhet përmendur. I tillë mund perceptohet, po nuk duhet përmendur, ne duhet hikim tashmë nga kjo histori që ne të përdorim apo të përmendim gjykatat për sa problematika apo si situata tilla ndodhin. Më bëri përshtypje shumë dhe është për të përgëzuar reagimi i institucionit të inspektorit lartë të drejtësisë, i cili për herë të parë, me sa mbaj mend unë, të paktën nga institucioni i drejtësisë reagon në mënyrë korrekte, kushtetuese. Sepse ministri nëse ka prova për një gjyqtar të caktuar, pra, duhet të çojë. Nuk mundet më të përmendim gjyqtar. Vendimet e gjykatës janë të respektueshme. Nuk kujtuam edhe një detaj para se të ta kaloj fjalën nga konferenca e ministrit kur akuzoi gjyqtarët dhe prokurorët që në disa vendime të gjykatës kushtetuese të asaj të vjetrës, jo kësaj të rres që është sapo krijuar, thuhet shprehimisht që funksionarët publik nuk mund të akuzojnë gjykatësit ose... Jo, nuk është që akuzës. Që shantaj në një parë në mërë. Une, edhe për shkak profesionit, unë kam këtë qasë që besoj duhet jetë qasë e duhur. Vendimi gjykatës është vendim i cili duhet respektuar. Është aji që ne nga pikpamje kushtetuese kemi përzgjedhë si institucionin fundor mbi dhe në drejtësisë. Pra, kur fletë gjykata, askush nuk flet më pas. Kjo është ajo që ne kemi përzgjedhur nga pikpamja konstitucionale. Ne tashmë duhet të heqim dorë nga kjo kulturë e goditurit të gjykatës, por më tepër mbas një reforme të thellë, operacione të thellë që kemi bërë në sistemin e drejtësisë, ne duhet i lejmë kohë gjykatave të shprehin dhe të fitojnë autoritetin e tyre institucional.
nëse dy pushtetet tjera e marrin forcën drejt për drejt, forcën shtrënguese të shtetit, pra e marrin drejt për drejt nga vota qytetare, gjykatat apo pushteti i tretë e merr forcën vetëm nga besimi që ndërtojnë palët tek ajo dhe publiku. Nëse cënojmë autoritetin në publik të gjykatave, praktikisht ne rrënojmë çdo lloj vendimmarrje sado perfekte e gjykatave të tjera. Kështu që e qartë, zoti Sheu kishte diçka për të shtuar? Okej, okay, e para është mirë që i ram dakord për diçka. E dyta është ram për shumë çka, për një dytë pak. Po, po si pjesë e misionit. E tjetra, nuk duhet keq kuptohemi që qasja ime nuk është partijake. Nuk do doja që këto çështje të trajtohen partijake, sepse ne për inerci ç'a bëjmë? Duke qenë se jetojmë në një mjedis të hiperpolitizuar, po. Edhe çdo gjë edhe pse ishte partijake. Edhe jo, nuk e kam me ju, them në përgjithësi. Jo, ai pra, është partijake, s'ka problem, unë jo, nuk po. Jo, mirë, po flas për veten. Pra, unë nuk e kam partijake. Pse s'e kam partijake? Sa kush gjë. Jo, jo, më dakord, dakord, unë po them, unë nuk e kam partijake. Pse s'e kam partijake? Sepse fenomeni është mbi partijak. Nuk është problem vetëm i smajtës, është problem që kemi hasur çështja e rendit, e krimit në Shqipëri. Nuk falë se dërpërëm, në gjësë më lejon. Po, duhet në mëse, atë du të nërpërësullon të që të kryojmë i farë së më të rinë. Jo, të bëra për debat, po dakord. Oke, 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 vazhdo. Jo, ideja është kjo, se nuk është mangi më dot këtë gjënë, se është shumë e thjeshtë të themi, që orë pa tjetë, e mirë është kjo, e mirë, standardi është atje, hënorë. Qështë e është, më falë, unë me këtu të krasë, unë partijaku, se po flasë, me këtu të krasë, o mund. Ke të drejti. Unë kam marrë. Patjetër, ti do një standard për të diskutuar kanadez. Jam dakord, dakord. Suedez po thësh. Ose suedez, po, dakord. Un po them këtë që kam ardhur në emision për mos bër debat politik. Pse? Si shpang dot se politikë është gjë që po bën. Nuk shmangim dot ja. Nuk e shmangim dot. Ai që po bën ti tani është politikës. Mund mos jetë partiak, po politikës. Okej. Okay. Pra politik e cila do të dalë nga do të na nxjerr nga llogoret e partitizmit për këtë problem. Dakor, flasim për reformën e drejtësisë, flasim për çështjet politike. Çështja e krimit. Partijak, domethënë që si racional dhe si i po, mirë, okay, okay. Racionaliteti im pastaj është tjetër gjë. Ta mbaroj. Besoj, nuk besoj që po, se kishte për të ndërprer, po. Se pastaj po filluam të gjykojmë racionalitetin se cili pastaj kalojmë në tjera momente. Desha them pra dhe herë, pra me pak durim, që çështja e krimit është më e madhe se çështja e partitizmit. Dhe nëse sot diskutojmë për të zgjidhur ose për të gjetur rrugë zgjidhje, sepse kështu zgjidhen, përmes bile mungesa më madhe. Është më e madhe se sa thjesht qeveria, është çështje shteti, është shteti. Është çështje, është çështje e përgjithshme. Është zgjidhet duke ndruar thjesht një qeveri 30 vjeçar. Ëh, është problem 30 vjeçar. Pra, un kur them policia, nuk kam kuptim, nuk kuptoj policinë e majt. Nuk kuptoj edhe policinë e djathtë. Pra, çështja e krimit është e trashëgueshme. Duke qenë e trashëgueshme, është shpesh e kthyer e pashurueshme. Sepse plagët janë bërë aq thella, sepse janë shumë të vështira për të korrigjuar. Edhe nëse po se themi që shiko, unë jam them që ka pas rritje, sigurisht ka pas rritje, sepse pas pati rritje të çupa, por edhe mbyllim me kaq unë them që nuk e zgjidhim problemin. Problemi është për tek saj. E duke qenë se është për tek saj, atëherë shohim që për mendimin tim problemi kryesor në policinë, pra përse përket policisë, është çështja e thash autoritetit, i cili vjen prej mos korrupsionit. Mos bërës pjesë me palë me krimin, i cili ka qenë në qeverinë e djathtë, është në qeverinë e majtë. Ajo që diskutoj unë nuk është të shi të them që shikoj zotin Dreca, problemi është ju jeni kështu, ne jemi ashtu, jo, jo. Ky është një problem që duhet zgjidh. Dhe këtë e zgjidh për fat keq vetëm politika, se nuk e zgjidh dot. Atëherë duhet që politika në këtë rast duhet të dalë për te vetes, për te justifikimin se shikoj në krahasimin 138 ne jemi shumë mirë, nuk zgjidh. Zgjidh si do ta bëjmë. Pra dekriminalizimi i vendit ndodh duke dekriminalizuar mendësitë, sjelljet dhe vullnetet politike. Dakor? Në qoftë se ky është qëllimi kryesor i politikës shqiptare, atëherë sigurisht do ketë rezultate. Pse ka rezultate në vende të tjera sepse dekriminalizohet mendësia e shtetit dhe policisë. Po pse është dekriminalizuar mendësia e shtetit dhe e policisë? Tu pastaj po. Se po bijem në dietin, po bijem kundërshtim me atë çfarë po the, jo, sa po the përpara. Fare kundërshtim. Kur thua që ministri bëri gabim kur godet gjyqësorin. Po. Tani pse ti nuk bën gabim kur pa prova thua që është kriminalizuar policia e shtetit? Pa prova. A nuk e cënon ti autoritetin, po kontribon vetë ti cënon autoriteti i policisë së shtetit? Jo. Pa prova, ose na thuaj provën kush e kriminalizuar policia e shtetit. Po duhet që, domethënë, ju të heshtni vazhdoj. Po, patjetër. Pra, nuk ka prova që policia. Okay. Edhe këto dhe pastaj do fusim reklama. Nuk ka prova, reklama fiton gjithmonë. Patjetër. Nuk ka prova që policia e shtetit është implikuar me krimin, me kanabizimin. Jo, po pyesun ty tash, po pyet mua. Me grupet kriminale, jo, jo. Mund të pyet apo është prova? Po ta bëj, po ta bëj. Jo, unë s'kam prova.
Po mi unë kam provë. Për shembull, në kanabizimin e vendit në 2006 në 2016 ke pasur të proceduar mbi 41 në Mosgabon me funksionar të lartë policisë shtetit të implikuar në kultivimin e kanabis. Po kjo nuk kriminalizon policinë shtetit. Jo. Struktura. Sepse dhe ata gjyqtarë. Edhe ministri tha ca gjyqtarë, nuk tha për gjyqësorin. Dakor pra. Por ama, unë po bie dakord me ty që nuk duhet të cënohet autoriteti gjyqësor. Duke u përmendur nëpër media apo në tribuna siç po bën ti. As edhe policisë. Po si ministri. Jo. Po sa po e bën? Jo. Po ja bën një tribunë, po edhe thua, policia është e kriminalizuar dhe ka mentalitet kriminal, apo nuk është pikë kështu, the mentalitet kriminalizuar. Pra jo, më thash. Po, patjetër, më sigurisht. Për të luftuar krimini duhet të dekriminalizohet mentaliteti i politikës. Po pse është e kriminalizuar politika? Është i pakën një pjesë e qeverisë. Djesë, do shtoj vetëm unë diçka dhe pastaj do futemi në reklamat. Çfarë mund të bëj policia? Çfarë mund të bëj? Jo fare zonë qartë. Çfarë mund të bëj policia e shtetit kur sheh që politika promovon njerëz me precedent penal? Po sigurisht, futen më kollaj në sallën e parlamentit, hyn më kollaj në zyrat e shtetit, në bashkitë e vendit. Po ka lidhje se çfarë mund të presësh nga polici poshtë? Sa u doli nga parlamenti për shkak të ligjit të dekriminalizimit? Edhe nga kryetarët e bashkive. Jo, nuk e kam për zotin Berisha, nuk ka dalë nga. Po presidentin, njëri nëse ke fjalë për zotin Doshi. Ka të njëjtin njoll siç ka zoti Berisha. Unë si quhet kam për parlamentin e kaluar, nuk e kam për tani. Dhe kisha dhe prokuretarët e bashkive janë disa të cilët dakor po politika i Hoxhi dhe tregoj vullnetin kur shef tregoj vullnetin sepse politika nuk ka ligjin e dekriminalizimit dhe politika bëri pastrimin me nxitjen e opozitës e cila është një gjë ka jashtëzakonisht shumë që bëj dakor kjo është çështje e madhe po në një ndërprerje publicitare do të pashë kthehemi në studio nuk dëgjoj kjo është diskutim mbyllur sepse Rikthehemi në studio. Do ta vazhdojmë ku e lam apo t'ju drejtoj një pyetje tjetër?
Ja, edhe një për të seruar të çështjen me zotin Dreca. Pra, nëse ne diskutojmë analizën e problemit, duhet ta nxjerrim nga politizimi i tij në kuptimin që për të gjithë shkaqet, do ta shohim përtej një mandati, dy mandatesh. Pra, është për problemi trashëguar në politikën e përgjithshme shqiptare. Këtë duhet të them. Edhe nëse e analizojmë në këtë formë, atëherë them që për të gjithë shkaqet e krimit dhe kriminalitetit është më kollaj kur ne çlirojmë këto barra saj, çka un jam më mirë sa këta, e më qenë më mirë sa këta, ne hajt vazhdojmë. Jo, nuk është problemi të puna është që të restaurojmë autoritetin e policisë shtetit, që për mendimin tim ka njerëz shumë profesionist, shumë të mirë, por shpesh establishmentet politike e cënojnë përmes disa formave të emrimeve të tjerë të cilat kanë ndodhur gjatë gjithë këtyre 30 vjetëve në Shqipëri. Pra shpesh profesionalizmi në strukturat e shtetit, në policisë shtetit, ngaherë lën më një anë për shkak të disa vendimeve politike apo vendimeve të caktuara. Këtë duhet të them. Pra, t'i japim hapësirë profesionistëve të policisë si janë të shumtë, janë dhe aq të mirë dhe ju e konsideroni policinë e shtetit politizuar? Në përgjithësi kështu ka qenë. Për mendimin tim po. Policia e shtetit jo më kot, sepse në fakt Ministria e Brendshme është shumë e rëndësishme për shkak se garanton qetësinë dhe pa qetësi nuk ka standard dhe nuk ka zhvillim. Prandaj dhe është kudo një ndër ministrit më të rëndësishme në botë. Dhe Ministria e Brendshme është shumë afër, është afër kryeministit, është afër fatave politike të një majorance. Sigurisht është rëndësishme dhe sigurisht pastaj që ka pasur ndikime, ka pasur forma emrimesh, shpërndarjesh, shpesh herë nepotizmit, për mos të në bërë disa shpesh pika grumbullimi të tifozëve militantizmit partijak, në të gjitha mandatet. Tani unë e kuptova shumë qartë, kolegun, por ja, edhe me këtë argument, ne nuk i shmangemi dot, kur themi që policia e shtetit është politizuar. Në fakt, policia e shtetit, sot që flasim, është organi ose më sakt është policia më e pak e politizuar e 30 viteve. Të që unë si kam qef të përmon emra, po më të mduhet të përmon. Për shumë, Tonin Voce nuk mund thot njëri që është Partisë Socialiste. Muhammed Rumbullaku nuk mund thot njëri që është Partisë Socialiste. Të dy janë drejtues madhor, të dy janë në funksionë shumë klarta. E pra, do thot që janë në këtë pozicion, që do me thonë që në këto kohë policia shtetit ka fituar... Po drejtori policisë? Drejtori i policisë nuk mund thonë njëri që është i Partisë Socialiste. Drejtori i policisë në policisë shtetit. Po s'ka nevojë ti jesh në karrierë majorancës, mjafton sapo e that, pra që është politizuar. Mjafton që ti jesh, pra pozicioni është kur ti shërben. Punojnë në karrierë i policisë shtetit i specializuar në nivele të larta, në shkolla jashtë vendit, kështu që janë profesionistë dhe janë marrë disa reforma për të shtrënguar apo për të mbyllur mundësinë që të rekrutohen të rinj jashtë strukturave të policisë shtetit apo jashtë filtrave vendosur paraprakisht për të hyrë në policinë shtetit. Sot është shumë e vështirë, në mos të pamundur, po s'po absolutizoj, që ti të hysh nga jashta me një urdhër apo me një SMS dikujt. Është e pamundur. E qartë, me që jemi te kjo pjesë, zoti Rama paralajmëroi ndryshime në strukturën e policisë së shtetit. Si mendoni se do të jetë ky ndryshim konceptual, strukturor, ndryshim emrash? Se premton ndryshim? Pyetë kjo, nëse gjëra shkojnë. Shkak të ngjarjeve, jo. Ai tha që do t'i bënte ndryshimet në shtator, por për shkak të këtyre ngjarjeve po i sjell më më parë. Do të kuptove shumë mirë. Unë nuk po them që ne kemi mbrit perfeksione, apo kemi mbrit ato që ne duam. Jo, unë po them dhe po e përsëris, jo për të relativizuar apo për të zhbër apo për të ulur, po themi atë këto dy ngjarje për të ulur rëndësinë e dy ngjarjeve të fundit, por për të thënë vërtetën e pjesës tjetër, pra, për të thënë një vërtet e cila është në krahun tjetër medaljes. Dakor. Kaq, por kjo nuk do të thonë që ne me kemi mbrit kulmin e perfeksionit dhe s'kemi çfarë bëjmë. Jo, ne kemi prapë mundësi, unë sapo i thash, sa problematika. Dakor. Dhe ca zgjidhje. Cilat duhet të jenë ndryshimet në policinë e shtetit? Nuk e di. Kush është halka më e dobët? A duhet është çështje emrash? Pra, a mendohet që do zgjidhet diçka vetëm duke ndryshuar emrat, se këtë ka bërë politika në 30 vite? Për shkak të eksperiencës në atë strukturë, për rreth një vit, pak më shumë se një vit kam punuar në Ministrinë e Brendshme, siç e thash, dhe unë di që ka shumë problematika. Pavarësisht pra se thash më parë që ne kemi policinë e shtetit më të mirë këto 30 vite, patjetër që ka problematika të mëdha në policinë e shtetit. Dhe unë i përmend ca. Pra policia e shtetit duhet të jetë më inteligjente në dy kuptime. E para duhet të ketë informacion shumë, e dyta duhet të jetë më high-tech. Pra që do të thonë duhet të fusi dronët që fluturojnë që kontrollojnë makinat. Edhe ato, po jo vetëm ato. Jo vetëm ajo. Duhet të analizoj informacionin. Pra përveç se duhet të ketë informacion të bollshëm, duhet të analizoj
informacionit nëpërmjet teknologjisë informacionit. Pra, policia e shtetit ka shumë nevojë, ka nevojë për sri infrastrukturore. Pra ka nevojë për rritjen e kapacitetit të burimit njerëzor. Pra vetë policia e shtetit duhet vijojë përmirësimin e burimit njerëzor. Si nga pikpamja e shkollimit, si nga pikpamja e trajnimit, si nga pikpamja e moshës, ne ndërmorëm një reformë shumë të rëndësishme, nuk u çua deri në fund për arsye të mbylljes së legjislaturës, por mbora një reformë shumë të rëndësishme për të rinovuar gjithë policinë e shtetit. Pra ne i garantuam atyre që ishin mbi 55 vjeç një pension të caktuar apo një trajtim deri ndaljen e moshës së pensionit, për të rinovuar gjithë policinë e shtetit. Pra edhe unë bie dakord që duhet të ketë një maksimum prej 50-55 vjeç policinë e shtetit. Më tutje është e pamundur të japi. Dakor, po ky ndryshimi i emrave që do të bëhet, a do të zgjidhë diçka apo do të jetë ndryshimi që ka thënë zoti Rama apo zoti Quçi, unë nuk kam i qartë për ku e kanë qëllimin, nuk besoj që do e thjesht çështë emrash, sepse nuk besoj që e zgjidhin emrat problematikën. Unë mendoj që po tjetë për çështje emrash duhet presim tragjedinë e radhës, se nuk jo, ato mund të shpejtojnë, këto tragjedi mund të shpejtojnë ca gjëra që janë se nuk ndodhin gjërat sot për nesër. Pra në dikush që ka punuar në shtet dhe në këto struktura e di shumë mirë që gjërat nuk ndodhin sot për nesër, por ngjarjet sa natyrë edhe mund të shpejtojnë ca procese të cilat kanë qenë në kokën e intensiteti i krimit, i cili nuk ka pasur rënje drastike në krahasim me shumë vite të shkuara. Pra ka ruitur parametrat e njëjt pak a shumë. Ktu je i pasak. Kjo tregon, kjo unë nuk statistikisht. Po si ndërprerë është i pasak. Unë nuk ndërprerë, se thash po e bëjmë kështu si të debatet e tjera. Jo, ktu je i pasak. Jo, për ndërprerje pastaj me kemë edhe eksperiencë, po nuk deshej ta bëj diskutimin rrëmuj. Pra, do të thonë, statistikat e krimit të sapo të i tregova përse për këtë rajonet, nuk kanë rënë. Kjo do të thotë që natyra e krimit vazhdon pavarësisht ndryshimeve që do të njohim, janë bërë në policinë e shtetit sigurisht, janë bërë reforma, janë bërë patjetër, ka pas qasje ndryshuese po, por unë besoj që ndryshimet që janë bërë në policinë e shtetit janë ndryshime sipërfaqësore. Unë them që ndryshimi besoj duhet bërë në qasjen totale që policia e shtetit ka ndaj qytetarit. Pra, nga qasja ndëshkuese, ne me gjithë dëshmitar, policët rrugorë, për shkakun që ne përballemi, janë ndryshojnë nga bandat vetëm për shkak të uniformës, sepse rrinë nëpër vend të fshehta dhe dalin ta kapin qytetarin në fallë, në gabim, ndërkohë që kudo në Evropë, nëpër botë kemi shëtitur. Qasja ndaj qytetarit është qasje parandaluese, ndihmuese, lajmëruese, korrigjuese. Pra, unë them që qasja e policisë shtetit raport me qytetarin duhet të jetë një qasje e cila e ndihmon qytetarin që mos të bëjë gabim, jo të kërkojë ta gjejë qytetarin në gabim. Nëse vazhdohet siç është vazhduar këto 30 vite, duke qenë taksidar të qytetarit, se qytetari ka kusurët e veta, mund të diskutojmë pse e çfarë, se është problem akoma i madh i qytetarit, ky është diskutim tjetër. Po flasim për strukturën e policisë. Nëse ti kërkon që ta kapësh, ti nuk e zgjidh problemin. Pra metodologjia e dhunës, pra e heqjes së dhunës përmes dhunës më të vazhdueshme, dhunë mbi dhunë nuk prodhon qetësi, prodhon një kundër reaksion i cili prodhon po ashtu dhunë. Dhe kjo ndodh edhe për çështjet e krimit. Pra, ndryshimi i qasjes që do të bëjë policia e shtetit në mentalitetin, në mënyrën si i qasë qytetarët shqiptar. Si duhet i qasët? Pra, në këtë që po them. Fali. Jo, nuk ka. Kur thon ligji thotë që duhet xhibilet. E po, un po them atë. Ndërkohë që tani gjithë opinioni publik çohet në këmbë se çka ka bërë policia e shtetit, se u vran ata njerëzit. Po atëherë, pra çfarë duhet bëj? Duhet i fali. Problemi i kuptimit. Ta që ecën me 110 në orë. Problemi i kuptimit atëherë nuk e kam unë. Po pra, çfarë duhet bëj? Sipas jush. Një shembull i thjeshtë. Nëse ti del dhe pret i fshehur që qytetarët gabojnë dhe gjobisësh, ti mund të bësh siç bëjnë vendet e tjera, të zhvilluara, të cilat e lajmërojnë qytetarin 1 kilometër përpara. S'm ka çuduar në si vend perëndimor mua që të kujdes radar. Më lajmëroi njëri. Kujdes radar. Un kam ecur makinë zotëri. Do ec shpesh me makinë, vendon në Gjermani, as nuk ka shans që të bëj. Atëherë ta bëjmë çik shumë rumuj apo. Jo, më jo, po bëjmë debat. Po tani nëse nuk është burgosh debat ky. Nëse është për çështje burgosh debat. Debati është me argument. Jo, por më kujtoj për. Atëherë, nëse është në çështje fjalë, kështu atëherë, në vendet po t'jap fakt në vendet perëndimore, në vendet perëndimore po them për fakt. Po marrim se na u kujtuar radar, edhe isha tani jashtë. Dhe të thot përpara disa kilometrash, kujdes radar. Kujdes policisë, po s'bllok policie. Ke edhe këtu. Kujdes, jo edhe këtu. Këtu nuk ke. Këtu tabelat i ke të fshehura. Këtu tabelat i ke jo. Pra po e marrim detaje, se ne flasim për politikat e përgjithshme. Kjo nuk është çështje qasje. Jo, kjo është gabim, patjetër administrimi. Jo, nuk janë gabime. Kjo është çështje se ti qasësh qytetarit. Pra, nëse ty të ndodh një krim dhe pastaj bën efektin Rambo
dhe del në përgjithë kryqëzimit e qytetit, duke demonstruar që shikoj, unë nuk jam një specie në zhduke, po jam policia e shtetit, a kjo nuk është qasje. Qasje është që kjo të jetë e vazhdueshme, të jetë permanente. Pra, në raport me qytetarin, pra qytetarit jetë aleat yt. Kjo është ndryshimi që do të bërë. Ky është ndryshimi që bëj policia jonë me policitë të tjera të afrohet atyre. Aty ku ne duhet të shkojmë, aty ku duhet ne të ngjajmë. Pra, në këtë kuptim ndryshimi mund të bëhet me emra, mund të bëhet me struktura, mund të bëhet siç janë bërë 30 vite. Por grama dhe natyra e krimit është e njëjtë. Pyetja është shumë e thjeshtë, po pse grama dhe natyra e krimit është e njëjtë kur kanë ndodhur kaq shumë ndryshime? Pra një gjë, më fal, tamboj. Një argument bazuar në fakt të pavërtetë. Një gjë, më mirë, okay. Një gjë nuk shkon përderisa shumë të njëjtat gjëra ripërsëriten. Tani e kupton që ai zotëria del dhe shkon dhe vritet për dy shezlong, po marrim këto, po ka me 10ra e 10ra e 10ra raste të tjera që janë vrarë njerëz për hiç gjë. Pra kjo natyrë e krimit e kemi pasur edhe 10 përpara, edhe 15, edhe 98, edhe 96, edhe 95. Dakor, problemi është që tani po vriten edhe të rinj, pra tregon që kemi bërë regres, kemi bërë progres në këtë drejtim. Po, çështi mentaliteti. Mentaliteti ka ndryshuar. Jo kaq lart për qindje banor. Po jo pra, një shtet kaq të vogël se Shqipëria. Ndërkohë që në komshitë tu ti ke raporte shumë të ulta. Tani faktin e ke të pavërtetë e para. Kjo është mendimi, këmendimi jo, pastaj nuk është çështë. Faktin që kërcisë është pavërtet, që policia shtetit apo çështjet e rendit të sigurisë janë të shfarë gjykime është pavërtet. Ja më thuaj tani se ti po më gjykon. Më shfarë gjykime. Pra, ti më thua, po unë po ta them, ti thuaj më thuaj. Po pse është i pavërtet? Është i pavërtet se nuk është kështu, siç po thuat. Si është? Policia e shtetit ka ndryshuar, e mamën policinë e shtetit që hidhte karburant makinave se i merrte borxh. Ka ndryshuar, unë po them një sekond. Ka ndryshuar, patjetër që ka ndryshuar. Ka ndryshuar, mos apo the që s'ka ndryshuar. Po të themun më zotërisë. Sa po the, po të çovish vetën në regjistrim që s'ka ndryshuar. Pra është një detaj krim. Nuk po kupton bravo, është një ndryshim. Normal që do ndryshojnë, ka kaluar është mandati i tretë, është e logjikshme që duhet të ndryshojnë gjëra. Po ç'a them unë vetë? Pra ka ndryshuar në aparencë, ka ndryshuar në strukturë, ka ndryshuar në aparencë, është një gjë. Nuk është njëjta. Po çfarë është thelbi? Qasja është doktrina. Do thush. Jo, doktrina, doktrina. Doktrina policisë së shtetit nuk ka ndryshuar në thelb këto vite. Ka ndryshuar qasje, pa, domethënë, nëse unë kam pasur policë me barkë, një sekond. Se ne kemi pasur policë, domethënë, me fanela të skamo të vjet. Skamo, i kemi estetik. Nëse nëse dhe ide ne fokusojmë që kemi policisë së shtetit, cila ka policisë së shtetit, cila ka qenë akuzat fortas, po deshat futet fare aty me ish ministrin e Brendshëm me grupe kriminale pa dhënë emra etj etj. Akuza ngelen aty. Apo, ë? Akuza. Akoma pa vërtetuar me vendim gjyqësor të forum spare. Po mirë akuza, pa akuzat forta. Dhe nuk është mirë se një analist ti ti marrin në analizë. Është mirë se s'ke një vendim gjykatës forum spare. E un thash akuza, nuk thash njerëj i dënuar. Po pra, ti pranon. A jam i sakt? Akuzat patjetër, po nuk merren argument. Edhe perceptimi është po kaq i rëndësishëm. Do thotë që ka perceptim, nëse ka perceptim. Po fakt po mbledh. Po ndryshum regjimin. Ne nisa me debatin e bëjmë pa merë. Ndryshum për treguar që për debat i dashur nuk ka me çeft të madh, por mbledh. Me debat jam i vjetër me, kështu që nuk desha të bëj fare. Shumë afër se un po thjesht mbledh flas. Okej. Tani e para, sa po pranoj për rjedhoi që të paktën sot policisë së shtetit ne nuk e akuzojmë dot, e akuzohemi për çastin që ne ka qëllim për të të kapë gabim. Ama nuk e akuzojmë për korrupsion. Ama nuk e akuzojmë që të ndalë për të marrë rushfet. Të ndodhin. Jo, një sekond. Pra, ajo un po i referohem çfarë tha zotëria. Pra, deri dje ne akuzohemi për gjitha këto. Deri dje policia e shtetit ta thash, edhe ky është shumë simbolik, nuk kishte karburant për makinat. Nuk kishte makina fare. Tani ka ndryshuar e gjithë çastë, po ne është fat i madh që ne shkojmë në pikën ku ne kritikojmë policinë e shtetit që i qasen në këtë sigurisht që duhet ndryshojmë për mirë, nuk është sukses. Po jemi në mandatin e tretë. Ti e relativizon atë në mënyrë sikur ka ndodhur vetvetiu kjo gjë. Jo, ka ndodhur me dierë shumë të madhe kjo gjë që ndodhi, në që vim në këtë pikë. Edhe janë lodhur shumë njerëz atje. Më shumë njerëz që kanë bërë në fund ditës. Po, patjetër kur bëhet mirë bëhet vetëm detyrë, kur bëhet një gjë keq aty pastaj bëhet krim. Po detyrën pra kanë bërë, po e kanë disa se kanë bërë fare, disa kanë bërë. Dhe unë po them për këta që e kanë bërë detyrën. Dhe e kanë bërë mirë në shumë aspekte, por sigurisht nuk e kanë mbrit në perfeksion. Dhe unë po them faktin tjetër që është gjë e mirë pra, që ne themi që policia e shtetit pas ka shkuar në pikën e qasjes që të gjej gabim. Patjetër. Dhe unë nuk di ndryshim nga kolegu që në policinë perëndimore të kapin gabim dhe nuk merr mas. Është
Un thash lëviz shpesh, më kam pa lëviz për ato gjë skenizat. Patjetër që kam lëvizur një sekondë. Por kjo pra është masa, o do nono se do nono. Për të kapur në gabim, pra është një çast. Ai del nga struktura e policisë shtetit për të kapur gabim. Policia e shtetit do është para qëllim, për të kapur në shkelje edhe për të dënuar. Nëse sot ka një gabim, nëse sot ka politik, po nëse nuk më kupton mua që them, atë them atë, nëse vjen keq që kanë qenë funksionar në ministri. Po më vjen shumë keq, ky s'ka problem. Nëse nuk kupton që do të bësh problem. Keqardhja jote nëse bë politikisht e kuptoj, je mirë ku çalive ka politikën. Por un po them diçka. Zotëri, un jam jurist, dhe un e di shumë mirë se çfarë do të thon funksionuar i shtetit. Okej. Okay, atë shtet do të thon policia është policia është instrumenti represiv. Duhet ndryshoj. O zotëri, policia e shtetit, doktrina të ndryshoj. Nuk kemi katër. Këtu jeni në shtet drejtës. Dhe në shtet drejtës, policia e shtetit është instrumenti më represiv i shtetit. Represivi drejt për drejt. Pra është forca represive e shtetit, ç'do të thënë. Zoti Shehu e kishte për policë që fshihen mbrapa pembe për të vënë gjoba. Do të kap gabim ty. Policia e shtetit rrimë mask. Policia e shtetit rrimë mask për të kapur gabim, për të kapur një krim. Ne sa po thamë më parë, që policia e shtetit duhet të jetë orë, s'ka rënë si bim dakord apo s'bim dakord. Jo, nuk është ashtu. Duhet të bëj dakord fare me çështën me ty. Çështja është, un kam argumentin tim për këtë. Ke gabim në doktrinë, mos u tre. Ore, për ty e paqja gabim gjithnjë, po lër ta them. S'ka problem kjo. Çka kam gabim për ty? Çështja është si shumë kjo. Po mirë po ta them. Policia është të rrimë mas zotri. Shehet përdor metoda speciale që të të kapi ty gabim, të futesh për gjuhës, të futesh për gjuhës për të kapur gabim, duke marr para, duke bërë korrupsion, pra këtë punë ka policia e shtetit. Dhe ai çarkullimi rrugor, po kjo është perceptim shumë folklorik që bën. Jo, jo, s'është problem. Po, për mua është folklorik, sepse sot akuza publike sot ditën sot është fakti që policia e shtetit është tolerante, që nuk ka arrit të zhduk nga çarkullimi në rrugë këta njerëz. Pra, nga ana tjetër, nga një anë thuhet zbritse vrapa, hypse vrapa. Tani, po, ka një problem. Policia e shtetit duhet të jetë më represive, në kuptim pozitiv. Jo të godas pa ligj, të godas me ligj, në çështë ligji është i sakt, ai duhet ta godas dhe duhet të ketë tolerancë. Represiv ndaj qytetarit? Kjo si patjetër. Jo, jo, represiv okay, kuptimin juridik fjalë. Kjo është koncept pastaj këtu, për këtë flasim se është gabim. Kuptimin juridik fjalë, nëse është 50.000 lekë gjoba, duhet dënuar 50.000 lekë gjoba. Jo, jo, ndaj qytetarit. Jo, jo, represiv. Qytetari mos represiv, përmendi fjalë represiv. Represiv pra represiv qytetarit? Patjetër. Sigurisht, represiv është fjalë e policisë që garantoj të drejtën themelore universale të drejtën për jetë. Po kjo është detyra themelore e policisë. Ti më garantosh mua të drejtën për jetë, më zotëri. Ti je mbrojtësim, ti je mbrojtësi konsensusit tonë të kufizimeve. Po jo, po është filozofia pra. Pra se nuk o zotëri dashur, nuk ka filozofi, nuk ka doktrinë policia e shtetit. Dhe ky është problemi. Doktrina e policisë së shtetit është ruaj konsensusin e kufizimeve. Do të thonë, 2 sekonda. Unë dhe Erla, dhe ti, dhe ai tjetri, në kontekst, unë dhe ti, çfarë bëjmë në shoqëri? Vet kufizohemi nga pretendimet tona për hir të paqes sociale dhe për këtë kemi ngarkuar një strukturë që e zgjedhin të na monitorojë këtë vet kufizim, që quhet vet kufizim, konsensusi i kufizimeve. Bim dakord të kufizohemi. Pra un kam pretendim të marr pronë ty. Po un tërhiqem, themi jo vëlla, nuk do të marr pronë ose nuk do të cënoj ty në drejtën tënde, sepse duhet të bashkëtojmë bashkë, të ndërtojmë një paqe sociale. Për këtë ngarkojmë një organ i cili është policia e shtetit, i cili zgjidhet dhe detyra themelore pra doktrina. Jo, jo, ti gabim. Detyra themelore e shtetit është e policisë është të garantojë të drejtën për jetë, që është e drejta themelore universale e njerëzit. Një, të garantoj konsensusin e kufizimeve që ne kemi rënë dakord së bashku. Po prapo. Po flasim për çarkullimin rrugor. Në si doktrinë. Mbi këtë pastaj, shkon zbret. Organ represiv. Pra, në formë piramidale, zotë Ndreca. Në formë piramidale fillon doktrina. Po më dakordo, fillon doktrina dhe pastaj shkon tek gjoba. Zotëri, po ti fillon me gjoba. Jo, jo. Majm katedër. Un po flas për shtetin e drejtë. Na gjoba ti fillon doktrinën. Ky është gabimi pra. Po mirë, mirë. Po nuk fillon na gjoba doktrina pra. Lër të gaboj. Sepse nëse ti ke mbrojtjen e qytetarit themelore, atëherë dhe kur shkon për të vendosur gjobën, shkon me këtë gjobë më zotëri. Gjobia është edukim. Pra, burgu është edukim. Po është edukim, po ka mënyra për edukimin. Po ka mënyra edukimi. Burgu për të edukuar. Po dakor, pra, po ka mënyra edukimi. Po kjo është mënyra për ligj, jo atë që thotë ti. Jo vetëm ndëshkimi ti. Njëti në vetvete. A ka funksion parandalues policia apo jo? Është, po parandalues pra është ndëshkimi. Pra ndëshkimi është mjet edukues dhe parandalues vetvete. Pra nuk është ndëshkimi është pasi ka ndodhur, çështja është parandalues. Nuk mund të shkohet një pa ndodhur gjëra. E po duhet ta parandalosh, mos shkosh në ndëshkimin pra kjo është. Fjala bie, ai djali që aksidentoi. Po, kjo është një gjë e re që sapo hodhim në tavolinë. Ajo që tha zotëria për cilën do bëjmë debat është fakti që thotë
që nuk duhet ketë qëllim policia të gjobis. Pa tjetë, policia këtë qëllim një ndër qëllim. Mos ta ketë qëllim vetë. Ka qëllim të mbroj qytetarin, nëse qytetarin shkele gjobit. Po jo të njësit kërkoj gjobën. Kjo është instrument mbrojtje. Po të ne, policia. Është instrument mbrojtje. A nuk është vërtet që policia shtetit thot kam kërkoj kaq për qind realizimin e gjobave? Po kjo është doktrina e policisë. Ta mbaroj pak drejtas se edhe pak s'kam kuptuar ose po bën sikur s'kupton. Në gjobitja vërtet mendon që unë s'kuptoj. Po ose po bën. E mendon atë punë. Po pra po bën. Po ta zgjoj. Po jam drejtsa mos. Okej. Fine të pik. Pra edhe një herë po them, polici dënimi në vetvete është element parandalues. Por sigurisht që ka instrumenta të tjerë që mos shkojmë ke dënimi. Dhe unë e thash pra, që të parandalohet krimi, të parandalohet vepra penale, të parandalohet vepra administrative, sigurisht që ka masa të tjera. Policia duhet të jetë më inteligjente, duhet të ketë informacion më shumë, duhet të përdor teknologjinë e informacionit, duhet të përdor kufizime paraprake. Pra, edhe paralajmërimet janë mjete patjetër dhe paralajmërimet, por në momentin kur kodi rrugor thotë që nëse ti kalon shpejtësinë dënohesh me gjobë, nuk ka paralajmërim aty, se thotë kodi. Pra kodi është i qartë të pikë. Dhe ne akuzën mund ta ngrejmë se nuk janë policia e shtetit nuk është represive në kuptim pozitiv, pra nuk është korrekte, po jo të themin që ai duhet falë. Si duhet falë tash? A ti fali apo si fali këta njerëz? Sa duhet fali? Nuk tha njerëz duhet fali. Ne thamë nuk jemi represive si çojmë vetë. Unë e thashëm fillim të misionit e thashë, policia e shtetit duhet rris forcën parandaluese. Edhe një herë përsëri, kush janë mënyrat për të rritur forcën parandaluese? Burimi njerëzor, pra rritja e kapacitetit të burimit njerëzor, inteligjenca, pra inteligjenca në kuptimin e marrjes së informacionit dhe përdorimit të teknologjisë së informacionit, shumë edhe në analizën, pra të bëjë edhe analizën e krimit, bëjë analizë edhe profilin kriminal. Pra, gjitha këto janë mundësi për të rritur kapacitetet dhe në parandalimin e veprave penale. Dakord. Dhe... Por nuk mjafton edhe puna policisë së shtetit. Pra, parandalimi është dhe edukimi në shkolla. Në shkolla, dakord. Është parandalim. Edhe puna në komunitet, pra bashkia, njësitë bashkiake, gjitha këto janë edhe vetë qytetari ndikon në parandalim. Ne jemi gjithë me telefona në dorë dhe ne nuk çojmë asgjë, pra shohim për ditë sot pashun një gest të policisë së, pra një polici edhe të një qytetari dhe e çova se kisha mundësinë për ta çuar tek një numër, por këtë mund ta bëjë çdo qytetar. Kjo e rrit forcën parandaluese të policisë së shtetit apo e ekspozon policinë e shtetit në mosmarrjen e veprimeve. Dakor. Dhe një gjë tjetër që nuk e prekëm se jemi drejt të fundit, çështja e armëve. Si ka mundësi që armët në vendin tonë të gjenden kaq kollaj sa pasaj sherrat banale të përfundojnë në fatalitete të tilla? Çfarë duhet bëj policia e shtetit? A mund të nisi një aksion tjetër për kontrollin për mbledhjen e armëve? Do vazhdojmë akoma me çështjen e 97-s? Nuk besoj që zgjidhje afatgjatë këto aksione këtu me në moment të caktuar janë bërë veprime, është ashpërsuar shumë. Për mua si jurist më duket ka dalë jashtë, nuk e kuptoj dot që për shembull një thjesht se mban armë, thjesht se mban armë, se duhet të keni për shkallëzim. Mund të ndonë deri në 70 burg. Pra thjesht që ti mban një armë. Jo, ligji është shumë i ashpër për sa i përket. Po duket sikur njerëzit nuk e kanë problem. Është instrument që është përdorur, pra një mënyrë se si që ka përdorur qeveria shqiptare me te parlamenti është ashpërsimi i masës dënimit. Por nuk mjafton. Sigurisht që vim prapë ke pjesa parandaluese, pra e verë penale dhe këtu duhet të ketë ashpërsim në po themi në kontrollet periodike, jo kontrollet shumë me aksione, po kontrollet periodike dhe mbajtje në vëzhgim të faktorëve apo të aktorëve kriminal. Pra vim prapë ke informacione, përse nuk i mba kushdo armët. Pa armët i mba dikush që ka me leje, dikush që ka një arsye vendbrojtje. Policia sipas informacioneve që ka mund të ushtrojë më kontroll në këto bizneset apo në individët që kanë një lloj precedenti. Eksaktësisht këtë po them. Pra që policia e shtetit do të marrë në vëzhgim dhe do të marrë informacion periodik të vazhdueshëm për element kriminal, të cilët nuk duhet ndarë nga sytë e policisë së shtetit. Ata do të dinë sa priza kanë në shtëpi. Çdo element kriminal i skeduar si tillë, policia e shtetit do të ketë informacion real dhe në kohë reale, më saktë, për secilin prej tyre. Dhe kjo shton potencialin që parandalohet vepra penale nga këta element. Dakor. Zotë Shehu, një koment fundit, jemi drejt. Nuk është zgjidhje përfundimtare çështja e heqjes armëve. Armë do të ketë gjithmonë, ke shtete që janë super të armatosura, si shumë. Kanë me leje. Po edhe me leje mund të kesh, patjetër, ka njerëz që kanë me leje dhe kanë përdor. Problemi është ai që thash përpara, që ndërtosh një aleancë me qytetarin dhe duke ndërtuar një aleancë me qytetarin përmes masave dhe politikave si duhet, atëherë ti kërkon dhe autoritet. Në moment që kërkon
krijon një autoritet me qytetarin dhe aleancë me qytetarin, zbulueshmëri është më e madhe. Fakti që nuk ka zbulueshmëri është sepse vetë qytetari nuk e shef policinë si bashkëpunëtore, si të besueshme, sepse thotë unë ja dhe jap informacionin policisë, po nga policia del informacioni dhe unë ekzekutohem nesër. Pra, nëse policia erdhi atë rikthë dhe këtë për të flasim për doktrinën, pra për mënyrën se si mënyrë piramidale ndërton doktrinën e bashkëpunimit me qytetarin, pastaj shkrim të gjoba është në fund fare. Pra, ti ndërro komplet mentalitetin si policia e shtetit që keti në bashkëpunim qytetar. Bëu aleati ti, mbu mbrojtës i ti, krijoje ti mbrojtje të besueshme që ai nesër ditë aleati jot më i madh dhe policia vetëm nuk e zgjidh të punë, e zgjidh me qytetarët. Gjithë botën me qytetarët e zgjidh. Ne nuk shohim policinë në rrugën botë, ama më njëherë zgjidhen çështje pse se aleati kryesor qytetari i cili raporton më njëherë në kohë reale, por e raporton sepse policia e mbron dhe ka besueshmëri. Këtë po thojon, e nëse këtë çështje ndryshon reformat dhe unroj ta bëj majoranca këtë gjë, të ndryshoj doktrinën se si të qasë qytetarit. Jo të shkoj si në qëllim vetvete për ndëshkuar, do ndëshkohen gjithmonë njerëzit ku bëjnë shkelje, sepse është ligjore, por duhet të shkohet të parandalohet derisa të shkohet, pra të parandalohet shkelja e ligjit. Sigurisht, kush shkelet do dënohet, sigurisht. Pra, në çështje armëve, sigurisht që nuk është zgjidhje përfundimtare, është zgjidhje kur policia bëhet aleate me njerëzit dhe njerëzit janë aleat policisë dhe ndërtojnë këtë autoritetin përbashkët dhe mirëmbajtjen përbashkët të rendit publik. Nuk ka formë tjetër. E kjo bëhet përmes besueshmërisë. Këtë besueshmëri duhet t'ju asiguroj organet qeverisë. E qartë. Me që jemi drejt fundit, unë do bëja vetëm një koment. Kur ndoqja sot konferencën për shtyp të ministrit Çuçi dhe faktin që ai e drejtoi gishtin tek sistemi i drejtësisë dhe vetingu i munguar i disa gjykatëve dhe prokurorëve, më erdhi në mendje kjo që këtu të gjitha palët kanë një problem me të vërtetën dhe mënyra se si i qasen të vërtetës, pastaj tregon dhe se si do ta përballojnë problemet që lindin. Opozita ka problemin e vet me të vërtetën se e drejton gjithmonë gishtin te kundërshtari. S'ka përpas zgjidhje. Qeveria e drejton gishtin në rastin konkret te sistemi i drejtësisë. Pra nëse neve presim që gjërat të përmirësohen mbasi të mbarojë vetingu, i bie që të presim tragjedinë e radhës. Se të jemi në dorë të Zotit. Që u këç kuptova. Që kjo është një problem përtej politik. Dhe kur diskutojmë për të çështje, kur analizojmë për të çështje, pa agent, pa ndaj, atëherë diskutojmë mbi politikën, se është për problemi trashëguar. Nuk zgjidhet duke thënë majoranca unë jam më mirë se ç'kam qenë, as si çdo opozita që shikoj ti e ke fare sepse ajo vet ka bërë gafa të jashtëzakonshme në rendin e rrugës. Okej, duhet të them që nuk bie dakord. Pra, po çaj u that, sepse nuk është fare vërtet që qeveria ka një raport drejt me të vërtetën. Kur nuk pranon, nuk merr përgjegjësinë dhe gishtin e drejton, dakord, të mbaroni. Se un vet nuk krahas dakord me çfarë qendrimi mbajti. Por ai nuk tha një të pavërtet, ai tha një të vërtetë. Po unë thash, du të heqim dorë nga kultura e të goditur i gjysorët, edhe kur ne kemi opinion në vërtet, bi vendimin gjysorë. Pra unë nuk thash që zotë i Çuçi tha opinionet pa vërteta. A i tha një opinion vërtet, por duhet të heqim dorë, dhe unë kam bërë vetë një shkrim në Ministrinë e Brendshme, për të gjë që ne duhet drejtojmë vetëm gishtin nga vetja, dhe qeveria shqiptare ka bërë këtë. E ka drejtuar nga vetja gishtin gjithkohës, dhe ka vijuar të përmirësoj vetën sa është e mundur dhe sa lejon rrethanat. Ndërkohë që e vërteta është që opozita ka një problem të madh me të vërtetën, ku fillon me zgjedhjet. Edhe tani mos hapim debat. Dakor, nuk e hapim të debat, do të bëjmë një emision tjetër. Po, do të thojmë kur ta kemi këtë temë. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua në Raw Politics. Bashk do të shihemi të njëjtën në orën 21, shpresoj me një temë tjetër. Deri atëherë, miru takofshim.